Ardhja e Evi Kokalarit në Tiranë duke u përzier në luftën civile në PD, siç e quan Astrid Patozi, natyrisht nuk është as rastësi e as një zhvillim i vogël. Shqiptaru amerikani e njohur në mjediset republikane në New York, as nuk kërkon vota për Trumpin nga Shqipëria në garën e re të presidencës së SBA-s, dhe as e ka me ideal që të ndryshojë gjërat në vend për të rikthyer Sali Berishën, aq më shumë që përpara se të shkonte në foltorin e doktorit, ajo ka drekuar me ambasadorin Yuri Kim në Tiranë. Evi Kokalari, sipas të gjitha gjasave, po kërkon të hyjë fort në politikën e së djathtës shqiptare, natyrisht si një ardhje nga përtej detit, me kontakte në politikën amerikane, e lindur në Tiranë, me origjinë nga jugu dhe pasardhëse e kokalarëve të Gjirokastrës, perfekte për të qenë një fabul, për të cilën PD ka më shumë nevojë se kurrë. Por duket se Kokalari nuk se ka ardhur thjesht për të prezantuar si kandidate e PD-s në bashkinë Gjirokastrës, ku edhe mund ta fitojë si pasojë e emrit që mban. Por ajo ka shenjestruar fort Grida Dumën, ndoshta më shumë se Lulzim Bashën, në retorikën e saj në krah të Sali Berishës. Pse? Sepse Grida Duma është realisht politikanja me më shumë simpati në bazën e PD-s, e këtë Kokalari, si trampiste që është, e ka parë në rrjetet sociale. Mjafton të shikosh Facebook-un e Gridës për të parë se demokratët çmende të pozojnë me të. E ky më shumë se sinjal social, është politik. E djathta si koncept ka individin, njeriu që vë fytyrën e tij në betejë. E Grida është një nga fytyrat më të njohura e më të pëlqyeshme të opozitës, ndoshta estetikisht, por në fakt aty nis gjithçka, nga aparenca. Po të shikosh llogarinë e Grida Dumës në Facebook, dallon se ajo ka një simpati në militantët radikal të PD-s, si përfaqësues si sinjal. Ndoshta, po këtu nis gjithçka. As Lulzim Basha nuk e ka këtë popularitet ndër militantë si Grida, le pastaj gazbardhje të tjerët. Grida shihet si ikon, çka sot politika perceptohet në publik. Shtok saj se është inteligjente, pedagoge universiteti, grua e lirë, politikane artikuluar. Edhe, po pra, ky është identikiti i një lideri. Pas Bashës, e vetmja që ka stof lideri është Grida Duma në PD, ndaj Kokalari, si një që e një politikën më mirë se në Tiranë, po e sulmon që ti marr vendin. Pasi aksioma e kove tona është, nuk ka drek falas, duhet ja marrësh dikujt. Dhe Evi po synon figurën e Gridës, që në një farë mënyre, edhe e cek, është grua e bukur, e artikuluar, e pavarur me lidhje politike, inteligjente, pra nuk bëhet kryetare e PD-s, bëhet nën kryetare. Sulmon Gridën sepse do të marrë vendin e saj. Në politikën amerikane ekziston dueli, si brenda një partie, ashtu edhe në zgjedhje, por a mund të eklipsoj Evi Kokalari Grida Dumën? Faktër se ka nisur të luftoj duke bindur Sali Berishën, që ta kandidoj për kryetare të PD-s. Pa do të rikthej Kokalari Berishën në grupin e PD-s? Kjo është aq e vështirë. Sa e vështirë është që realisht doktori ta kandidoj Evin si zëvendësuese të Lulzim Bashës, por këtë si Kokalari, si Berisha, e din mirë. Sidomos pas fotografimit të Evit në drekën me Yuri Kim nga njerëzit e doktorit, si Evi, ashtu edhe Berisha, po i bëjmë presion Lulit. E sigurt është që Kokalari nuk do të kthehet në New York derisa të ketë një zgjidhje çështja Berisha. Ndaj ka bler prej muajsh një shtëpi në Tiranë, të cilën ja ka sugjeruar Ilir Meta. Po, cili është roli i Ilir Metës? Pikërisht kjo është intriga e madhe që do të zbardhet në ditët në vijim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.